Kamarierët vazhdojnë të jenë kategoria më pak e paguar në Kosovë. Paga e tyre për 5 vjet ka ndryshuar vetëm për 133 euro. Derisa në vitin 2019 paga mesatare e kësaj kategorie ishte 256 euro. Në 2024 ajo ka arritur në 389 euro. Paga mesatare në sektorin privat sipas ASK-s gjatë 2024-s ishte 598 euro bruto apo 187 më shumë se sa në 2019. Kjo pagë sipas kryetarit të sindikatës së sektorit privat Jusuf Azimi vazhdon të jetë e ulët duke pasur parasysh shkallën e rritjes së çmimeve, duke përfshirë së fundmi edhe çmimin e energjisë elektrike. Ai ka kritikuar qeverinë për mburrje për rritjen e pagave, duke thënë se rritja ka ndodhur shkaku i mungesës së punëtorëve. Fuqia punëtore po ik, fakti që edhe enti statistikor ka dalë me dhëna dhe ka thonë se gjatë vitit 2024 kanë ikë mbi 106.000 punëtor, nuk janë në regjistrin e atë kësë se nuk është në regjistrin e trusit pensional, bën me dije që ajo që duhet të lavdrohet me ta, po kjo është një bumerang i madh, sepse në asnjë kompani këta nuk kanë ndikuar përkundrazi. Azimi ka përmendur kontratat për shërbime që lidhin institucionet me kompani private, duke thënë se ata punëtor marrin paga nga 232 deri në 292 euro. Por ditë më parë, ministri në detyrë Hekuran Murati është lavdruar duke thënë se pagat në sektorin privat për 4 vjet u rritën për 57%. Sa për krahasim, rritja e pagës mesatare në sektorin privat vetëm në vitin 2024 e tejkalon krejt rritjen e pagës mesatare për 7 vjet, gjatë qeverisjeve të kaluara, thoqi D. Mustafa Haradinaj. Por sipas Blendi Hasaj, drejtori i Institutit GAP, rritja reale e pagave në sektorin privat nga 2020 është rreth 28%. Pa e analizuar se sa ky ndryshim i pagave në sektorin privat është tytur qoftë nga rënja e nivelit të ekonomisë jo formale, emigrimi, apo sa e pasqyron vetë shkallën e produktivitetit në ekonomi, në shikim të parë dallohet se rritja e pagës në këtë rast po paraqitet vetëm në nivelin nominal, pa përshtatur për inflacion. Dhe kjo është veçmas problematike pasi që në vitet 2021-2024 kishim vlera edhe dyshifrore të inflacionit dhe nuk bën të shmangët si efekt. Nëse përshtaten për inflacion, del se në vitin 2024, krahasuar me 2020, rritja reale e pagës është rreth 28%. Sipas ASK-s, paga mesatare në Kosovë është 639 euro. Sektori publik ka pagë mesatare 755 euro, ndërsa ai privat 598 euro.